Think Green, Go Digital. Ka qënë kjo motoja eventit dedikuar risive të bankës Credins drejt inovacioni dhe zhvillimeve teknologjike, me fokus veçanërisht në aplikacionin Credins Online, i aksesushëm tashmë në 24 orë dhe 7 ditë javës nga çdo vend e çdo pajisje. Eventi zhvilluar në qytetin e Durrësit ka pasur si qëllim për të informuar klientët, bizneset dhe individ rreth digitalizimit të shërbimeve bankare, me objektiv për të qenë sa më ekologjik duke ulur ndotjen në mjedis. Drejtoresha e Credins Bank në Durrës, Ela Golemi, u shpreh në këtë aktivitet se periudha e pandemisë tregoi më së miri se sa i rëndësishëm ishte aplikacioni Credins Bank për individ dhe biznese. Credins Bank organizon sot eventin me tematikë Think Green Go Digital, me fokus promovimin e aplikacionit Credins Online, një aplikacion i cili jep mundësi të gjithë klientëve të aksesojnë bankën në çdo orë të ditës dhe në çdo vend ku do të ndodhen. Mblidhemi sot me komunitetin e biznesit, por jo vetëm, edhe me individ të rajonit të Durrësit, pas një periudhe të gjatë dhe të vështirë të pandemisë, e cila demonstroi që ne duke ndaluam punën tonë në asnjë moment, duke i shërbyer klientëve tanë dhe duke komunikuar me ta, kjo edhe falë teknologjisë dhe inovacionit që banka Credins ka ofruar ndër vite. Aktiviteti i sotshëm fokuson promovimin e aplikacionit Credins Online si një mbështetje shumë e rëndësishme për klientët që të kenë bankën e tyre lehtësisht në çdo kohë. Sipas saj, një tjetër objektiv i kësaj banke është padyshim dhe mjedisi, ku janë zhvilluar disa nisma mjedisore me qëllim uljen e ndotjes. Ky aktivitet dhe ky aplikacion ka në fokus edhe promovimin e ruajtjes dhe mbrojtjes së mjedisit. Ky aktivitet nuk është një aktivitet i veçuar, por është në linjë me shumë iniciativa dhe aktivitetet të tjera që Credins Bank ka ndërmarë për mbrojtjen e mjedisit, si që janë projekti Dhuro një PEM në bashkëpunim me Bashkinë e Durrësit, ndërtimi i stacionit të bicikletave, karta eko e të tjera. Ne do të vazhdojmë të mbështesim të gjithë klientët tanë me një shërbim të shkëlqyer në çdo kohë që ato kanë nevojë, por përmes produkteve digjitale që lehtësojnë edhe transaksionet e tyre bankare. Me përdorimin e aplikacionit Credins Online prej disa vitesh, kryen vetë çdo veprim bankar, paguan faturat utilitare, kryen transferta bankare, kontrollon balancat e historikun e lëvizjes në llogaritë personale. Vështirësitë e para të këtij sistemi u dekaluan shpejt me mbështetjen e stafit të bankës. Tashmë çdo individ mund të kryejë çdo gjë online, direkt nga syra apo shtëpia, me komisione më të ulta se sa në tek dhe mbi të gjitha është mjaft i sigurt në përdorim.